Lënda e matematikës në orarin mësimor është e pranishme në çdo ditë të javës në arsimin e obliguar. Por kjo lëndë për fëmijët në arsimin fillor është sfiduese në aspektin e përvetësimit të shumë njësive mësimore. Mësim dhe nësit klasor kërkojnë që tekstet e kësaj lënde mësimore të rishikohen dhe të realizohen në përputhje me moshën e fëmijëve. Ka raste kur ne në klasë parë duhet të aspjegojmë pra të panjohurën, kur e panjohura unë kisha preferu me qenë për klasën e dytë. Ekskluzivisht pjesimi dhe shumëzimi janë të tepërta në klasën e dytë. Vështirësi me lëndën e matematikës kanë edhe nxënësit në arsimin e mesëm të ulët, të cilët në pamjaftueshmëri të orëve mësimore vijojnë edhe kurse private. Një detyrë se këmë kuptu ka qenë me bashkësit, ka qenë sfiduese edhe se këmë kuptu. Pastaj kur kam ardhë në shkollë e kam vetë mësusën, mësusëja më ka ndimu me zxedhë edhe e këmë kuptu. Mos përputhje në mes të plan programit mësimor me tekstin shkollor janë të pranishme edhe në librat e matematikës të klasës të 6 dhe 8. Përpjesimi drejtë dhe ish drejtë është pak ma e komplikume, me thonë pak ma e pakapshme që fëmijët kanë nevojë pak me punu ma shumë. Ankesa për lëndën e matematikës në arsimin e obliguar në të gjitha nivellet klasore kanë edhe prindërit. Ata mund ta kenë trajtuar, por nuk e kanë zgjidhur. Vazhdon të jetë po i njëjti shqetësim, që thashë dhe merret dhe ne duhej të shohim rezultate konkrete. Drejtues të Ministrisë së Arsimit, muaj më parë, kanë deklaruar se në çdo fund vit shkollor do të ketë rishikim të teksteve shkollore, duke marrë për bazë kërkesat e nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve.